Këto janë domatet te Apetiti Krushe, cilët veç e mbijetun ftoftin. Tash veç hecin këto. Lloj diagram të herën për marak. Lloj diagram ki edhe Edhe digital. Edhe digital. Kjo është bujqësia organike, do me thonë edhe bletet i ki këtu që pa prek lulën bleta nuk del domatja. Çdo serë e ki me blet. Po, këtu është hapësira 55 orë, e këtu janë 5 bleta. 5 bleta. Po. Ra. 10 orë, 12 orë një blete. Groma dhe tjerë? Edhe digital. Edhe digital, rozë. Do me thonë, tash jemi në fillim të majit, kur dalish prodhime këta? Po këto zakonisht ku çel e teta lul, E teta lul. veç fillojnë mu kuq. Do me thonë tash është e treta për momentin të qel. Do me thonë kur të të e treta, veç janë gati. Ka qershori? Po afërsisht ashtu, tash kanë varet prej kohës. Kur është me koha mirë, këto shkojnë rritën më shpejt. Kur ka temperatura shi, ashtu temperatura ul, është pak më vështirë. E ky sistemi i ri që pi herrin to poshtë krejt? Ma vonë është ajo. Ma vonë, për a? aerosje. Për aerosje. Të lula 6, Të lula 6. Mushën me edhe shkon ja pastrim, me konë aerosja ma kollaj. Është. Ple glas apo? Po, ka edhe puna, glasa, ka edhe ple lopë. Edhe ple plova edhe ple glasa. Sistemi i ujit pik pik. Veç shikoni çfarë bukurie. Shikoni. Veç inshallah do zoti shitën e si shkon mundi dëm. Se këto pa punë s'bohen. A tash me punu në serë është fllad. Sepse me orë në 2 majtë këtu. Po gjitha kanë qenë modulet mjella? Po, këto janë konë krejt në Shqipëni, kanë ardhur prej Shqipënisë. Me module që i kemi mjellë? Po. Kur? Që kjo është... Digitale, a? Jo, kjo është e rozë, është. A, e rozë. Një modeli. Edhe digitale është e pjesa tjetër, po dhe kjo është rozë. Kjo ma hershme qenë ka. Po, një mi thije si vetë janë për test, që janë ma dopta në fleta, po ma shpejt lidhen. Ma shpejt lidhen e prodhim ma të hershëm. Që edhe këto ku kanë pjesë bletën e vetë, ku kanë aty, ku është edhe. Në Shqipëri kanë qenë mjellura, i ki sjellë në Kosovë fidanet. Se klima ma nxehtë atje. I kanë rezistu ftohti, jemi të shumë, kanë kështu. Çfarë ere të bukur. Këto janë mjellë në fund të marsit. Po, këto janë mjellë me 27 mars. Ba, bac, e bac. Pas përvjetorit të Krushës. Tash kalojmë në atë pjesën video ditë e trangujt.